Nuk duhet që t'i kushtojmë shumë kohë konceptimit, propozimit dhe theksimit të veprimeve që pra a duhet t'u kushtojmë këtyre më shumë kohë këtyre konceptimit të aksioneve që duhet të ndreqin situatën. Pra duhet që të bëjmë përpjekje sa më të mirë të fillta për të filluar të mendojmë ndryshe. Le të mos ndajmë thjesht këndvështrimet tona në kontekstin aktual që sugjeron titulli i konferencës. Le të jemi më kurajoz, le të propozojmë hapur, le të diskutojmë hapur. Le të përballemi hapur me njëri tjetrin për mënyrën se si mund të punojmë drejt përmirësimit të gjërave. Se si mund të ndërtojmë më shumë stabilitet e më shumë mënyrë të hapur të të shikuarit të gjërave përmes dialogut, se si mund ta drejtojmë ose bëhen drejt rrugës për të më këmbur. Po, për të më këmbur. Do doja që të ndaja reflektimet e mia për katër fusha, së pari në raport me Covidin. Kriza na ka goditur të gjithëve. E na ka goditur fort. Do doja që thoja që na ka kujtuar dobësitë tona pavarësisht pozicioneve, pavarësisht situatave, pavarësisht kapaciteteve tona të fuqisë, të pushtetit. Ne mundemi e duhet të reflektojmë për efektet e sigurisë si organizatë, por kjo nuk duhet të shndrohet si diçka që ta shpërqendrojë vëmendjen tonë nga angazhimet ekzistuese, qofshin ato afat, qofshin ato çështje të cilat janë themelore afat gjata që na shqetësojnë. Së dyti për konfliktin që vijon të marrë jetë të pafajshme, që po përkeqëson vështirësitë e popullsisë civile e që po dëmton sidomos gratë dhe fëmijët. Po i bëje hon thirrjes urgjente të sekretarit përgjithshëm të Kombeve të Bashkuara për një armë pushim global. Është koha tashmë të tërhiqemi nga armiqësitë, të lëmë njëan mosbesimin dhe grindjet. Na duhet të veprojmë në frymën e solidaritetit. Duhet të kujtojmë së pari e mbi të gjitha që jemi qenie njerëzore. Që kanë njerëzimin të përbashkët. Në shkurt, bëra vizitën e parë si kryetar i radhës në Ukrainë, ku pash personalisht punën që ka bërë ose bëja në teren. Aso kohë isha vërtet optimist duke pasur parasysh progresin e bërë përfshi edhe takimin e dhjetorit të Normandi 4 në Paris. Në fakt, kam vijuar që të jem optimist, por jam e shqetësuar për mungesën e përmirësimit. E kemi thënë sërish e sërish, na duhet që të shohim respektim të plot të parimeve dhe angazhimeve të OSBE-s dhe zbatim të plot të marrëveshjeve të Minskut. Në mbështetje të kësaj, duhet të rigjallërohen diskutime të besueshme e thelbësore në formatin e grupit tre palësh të kontaktit. Dhe këto duhet të ndërtohen mbi ato praktika që deri më tash kanë lejuar këtë grup tre palësh të kontaktit të ecë përpara pavarësisht vështirësisë. Ju bëj thirrje palëve që të marrin përgjegjësitë e tyre, duke u mbështetur tek OSBE-ja si ndërmjetësuese. Vëmendja duhet të përqendrohet te zbatimi në kohë i angazhimeve që janë ndërmarrë. Një armë pushim i plotë të gjithë përfshirës është thelbësor. Na duhet që t'u japim fund viktimave e vështirësive të papranueshme civile, në mënyrë që të rimarim ritmin e të ecim përpara drejt një zgjidhjeje të qëndrueshme. E përmenda më parë rritjen e buxhetit dhe përfitjen e mandatit të misionit të posaçëm të monitorimit si një rritje të rëndësishme të kryesisë sonë dërimtar.
por puna e misionit është e penguar seriozisht. Misioni i posaçëm monitorimit duhet të ketë qasje të sigurt e të mbrojtur në mbar Ukrainën në përputhje me mandatin e vet.